Koloneli francez André Ordion vjen në Ballkan në fundvitin 1917 si komandant i trupave franceze dhe shqiptare në frontin e jugut të Liqenit të Orit. Në shtator të 18-ës ai drejton ushtrinë e manastirit, ndërsa nisur nga prilli 23-shit përfaqëson Francën në komisionin e ndarjes së kufive të vendit tonë. Për 8 vjet të jetuara në këto hapësira, ai lë pas shkrime me vlerë, të cilat i transkripton e boton nipi i tij, pasi vlerëson me dobi për shqiptarët. Vëllimi i parë i librit Një oficer francez në Ballkan sjell fakte të panjohura nga lufta, pas lufta të dhëna për ndarjen e kufive të Shqipërisë, për shkrime të vendit e shqiptarve, të cilët Ordion i quante miqtë e tij. Janë shkrime të kolonel André Ordionit, i cili ka qenë në Shqipëri në periudhën 1917, pra drejt fundit të luftës së parë botërore deri në vitin 1925, kohë përcaktimit të kufive të Shqipërisë. Letrat dhe shkrimet e tjera janë gjetur nga nipi i tij, Dominik Dangit de Tezer, në një bodrum të shtëpisë, pra janë letra dhe shënime të cilat nuk ishin destinuar as pak për botim. Por, i nisur nga dëshira e madhe që këto të bëheshin të njohura në Shqipëri dhe më gjërë, pra dhe në Maqedoninë, sepse një pjesë e materialeve kanë të bëjnë me Maqedoninë, ai i mbledh këto, i përzgjedh dhe boton pikërisht të libër një oficer francez në Ballkan. Letrat e para, pjesa e parë e librit janë letrat të cilat kolonel Ordioni ja dërgon familjes së tij, gruas dhe fëmijëve, ndërsa pjesa e dytë janë raporte ushtarake të cilat e drejton e prorëve të tij. Një grup profesorësh të Fakultetit të Ekonomisë largohen nga puna në vitin 1995. Kishin organizuar një konferencë ku ngritën zërin për probleme që rrezikonin atë kohë shoqërinë shqiptare dhe ekonominë vendase, përfshir fenomenin e kopshëm të firmave piramidale. Ngjarja vjen e rrëfyer nga një prej protagonistëve, Sherif Bundo, në romanin Fara e Revoltës. Ekonomistët në atë konferencë troqën vëmendjen për mënyrën e privatizimit, troqën vëmendjen për ndërtimet pa leje, paralajmëruan për fenomenin shkatërrues të firmave piramidale, paralajmëruan për fenomene shumë negative si ndodhi më pas vërtet ekonomia e drogës apo e emigracionit të shfrenuara, për braktisjen e fshatit. Këto lloj fenomenesh, të cilat më vonë i kanë shkaktuar shumë shoqërisë shqiptare, po të ishin dëgjuar në kohë, po të ishin mirëpritur, po të ishte manifestuar ajo përulësia për ta respektuar mendimin e tjetrit në mënyrë të veçantë intelektualëve, ne do ishim sot me siguri 20 vite përpara nga ku jemi sot. Për firmat piramidale, paralajmërimi ishte ky që ato kompani nuk mund t'i mbijetonin, një ditë do falimentonin, ndaj shteti nuk duhet bënte shurdhin në atë kohë dhe nuk duhet thoshte që aty janë parat pastra, ka ekonomia dhe shoqëria shqiptare nga ky fenomen ka vetëm dobi. Ky ishte një gabim i mirë. Kritika, analiza, reflektime, vëllimi i 6 i publicistikës, kombi shqiptar, univers historik dhe fetar, sjell për lexuesin shkrimet autorit Piro Prifti, të botuara për gjatë viteve të fundit. Në to vje në qendër personazhe kyçe të politikës, rajoni dhe bota në raport me veten dhe Shqiprin, personalitetet të arsimit, të letërsisë, shkrime historike e natyrisht çështjet e mjekësisë. Ato janë probleme artikujsh publicistik që janë ndarë në tre kapituj, që janë kapituj të historik, kapituj të fetar dhe kapituj të politikës, po kryesisht janë marrë me problemet e mjekësisë që janë vetë, me problemet që ka Shqipëria sot për mjekësinë, edhe për arsimin e lartë me cilën unë edhe punoj si pjesë suplementare. Këto artikuj kanë të bëjnë me historinë, por shumica dërmuese e publicistikës ka të bëjë me problemet që has shoqëria shqiptare sot, me problemet që has politika shqiptare sot, me problemet që ka mjekësia dhe problemet që ka dhe arsimi i lartë, dhe të cilat janë trajtuar sipas argumentave të mi, të cilat janë edhe opinione, por në fakt janë dhe pjesë analitike, të cilat jam munduar të kem t'jap dhe zgjidhje.